Shëndetje, në këtë vend do të mëndohet të i përgjigjim një pytje. Kjo është kanali jo në YouTube, ku bëjmë kshila për webmaster. Kshila internetin për gjësi, të thotë si të fitujmë para online me kompanit të ndryshme. Pa një do shkët i përgjigjim një pytje, a të më të me të regosht si mund i të i tërheq fitimin ka një box. është një kompani një network që mund të përnësht me të duke këtikuar reklama ë uh, sepse un kam fituar para por do të them nuk e din saktësisht si të përdoret metoda për pagesë. New Box ko pasku disa kompani varësisht nga marrëveshjet do të thotë që i kanë me kompani të ndryshme, ato edhe uh, mund të shfoqin pagesa të ndryshme në settings. Pasi që ky që shëmë në llogarinë tuaj shko tek uh, këtu e lartë më me thonë tek username që ti kështu, klikoj në personal, edhe e si që shek kjo është e formë e pagesës. Ki tri formë të pagesës. Njëra është netëllër, funksionuar një mënyrë si kur të thejmë me si kur apo Paypal. Një të mënyrë këtu funksionuar. Dhe me thonë ki netëllër, ki skrill, edhe ki RTM. Nëse dhe me thonë dërgonë mjën lart linkut, atëherë siç e sheh edhe bëhet clickable apo mund e, hopem, të klikohet. E hopëm, domethënë të thrihet nga këtu në një browser të ri. Okej. Okay. Kjo është e kompania e parë që mund të regjistrohesh ti, fut detajet, dhënat e tua, edhe vije te Neo Box edhe shkruan vetëm ID-n. Domethënë kreç çfarë nevojitë nga kjo ta marrësh ID-n, pasi që merr ID-n, atëherë mundesh me shkru këtu. Ose nëse të shëron s'ke të shirë të registruar të mëmë me Netseller, mu është me registruar me Skrill. Edhe kjo është një kompani i jarë, zekë një shumë një ufra këtë dyja, ju shumë nga kjo ARCM, po këdo dy tjera janë shumë të një uarë dhe më thonë, Netseller në Skrill që mund është të mëmë registruar. Për momentit se që shë, këtu janë 0.24 me survey, por um, ka opcione të ndryshme kjo, ka survey, ka edhe klikime që mund të bësh në reklama, edhe merr nga disa cent deri në disa dollar, do të thonë varësisht nga edhe survey që ti plotson. Po metodat e pagesës janë këtu do më Edhe këtë rast vetëm munduam të ju përgjigjem. Regjistrimi është të kollajshëm, join for free. Uh, ju bashkohesh, shkruani emailin, passwordën, konfirmon passwordën prapë siç e shihni account currency çfarë dëshiron na dëshiron në euro, dollar, pound apo diçka tjetër, atëherë veçan këto, siç e shihni për për shumë evropian atëherë për duhet euro. E shkruan emrin, bëjmën ditën këtu e viti, shkruan muaj, data, e, gjinia, dëmë thonë, femrorë, mashkullore, adresa, dëmë do të them femrorë fillon adresa, do të them këtu duhet numri i shtëpisë edhe rruga. Pastaj këtë lënë të shprazët, zgjith një shtetë, në njërë automatikë zgjidh zgjith shtetë, dhe më, më, sh -sh -sh më, më një nëti këndëm, për ku ju gjindën e atër edhe shtetë i është foqë këtu. Region, pas taj, dhe thonë, qëtetit në vend që jene, shkon shtetit, dhe thonë, pas ka shkon në falin qëtetit, edhe zgjidhni, unë kam Oxford, dhe thonë, Oxford Shirt, kjo këtu, qëtetit prapë mundi me shkruhe Oxford, në rostin i jo, për shamë dhe që Prishtina, Ferezoj, apo dikon vendës Shqipëris, po më parasysh, këtu shkon kodi postor, edhe këtu shkon numri i juaj celular dhe që ju të shkon fund, fore, mundi me selektu këto, ose mundi vetëm klikoni në open account, pasta kyshin i drepë drejnë account. Ok, që një kompani kërkon nga ju? Një kompani nga ju kërkon që pas registrimit dhe mëhon, të futë një detojt e bankës të nuk në ka nevoj të japën gjitha numre, vetëm ato që i kërkon, qëlimi i krejt asoj kompanije është që nëse ti paguan të shka online, atare këta kanë mundësi të tërheqin paro, dhe më thonë, se mund të besh të online, ose dhe pjesa tjetër është nëse paguash nga një kompani tjetër, atëhere krejt që farë nevojitet nga kjo në cëllër, ti japesh ID-në vetëm ID, s'ka nevojë tjetër me password apo diçka tjetër, të jepni apo email, vetëm keni nevojë ID, siç thotë ato account ID. Për pas regjistrimit ju mund ta marrni atë account ID, në mënyrë automatike keni brenda në llogari. Unë nuk jam regjistruar me Netcell, por shkak që kam edhe opsione shumë të ndryshme që mundem e fitu të mëon para online, s'kam nevojë të regjistrohem me kompani të dytë apo të treta sepse tash kanë filluar shumë kompani të krijuan edhe nuk jam rëstruen se cilin për tyne, sepse nuk e kam me të vërtit këtë problem të më drejten për pagis, por varsësht nga venit që jyni, atëre mundin e edhe me rëstruen me këtu kompani. Okej, okay. <clears> jesa <throat> dytë, nëse shkuj me skrill, nëse kjo përshamë nuk bëm pagesa për zomë në Shqipëria për në Kosovë, dikën tjetër, Ather mundi me shku me kompaninë dy Skrill. Për shiqur se a bën pagesat është e kollajshme, do të thonë kanë mundi me më shkruaj vetëm kan Skrill uh, pay um, to Kosovo. Do të thonë mund të kjo Skrill paguaj drejt drejt në Kosovë, shen, Skrill money bookers digital Kosovo. Kësaj klikojm linkun, edhe mund shohum, do të thonë sa pagun e jo. Nëse dikush nuk e din gjuhën në angleze, nuk është edhe problem, krejt që farë mundin të bëni, është një opcion të më thonë, është shumë ka ju e dini, po përdo Google Translator, edhe të më thonë këtu mund t'ja përkëthen të pakten të dini se qëfar bëtë fjolë kjo, shkonin nga gjuhë angleze, ok, English Detected, edhe këtu përkëthenin në gjuhën shqipe, Si që shene, mënyrë automatike dhe më kjo është e për këtyre. E themeluar në vitin 2001, Skrell Money Brokers është njën nga pagesat më të mëdho online në botë dhe ofrusit e portofolit digital. Dhe më onë ja për këtë mënyrë automatike, këtu vetëm pak të në të adini për mbojtjen, sepse në pika të shkurtë edhe pse ndoshta nuk e përkthen kjo në 100% mënyrën si duhet në gjuhën shqipe, prapse prapa do të thonë në denë se që për çfarë po bëhet fjalë që ju shkoni këtu do të thonë në llogari edhe të regjistroni nëse vërtet paguën kjo drejtë drejt në Kosovë. Nuk kam bëu lëmtime të ndryshme vet që të shqoj do thonë se a pagun apo ju, por kjo një opcione, e, kjo ne u bëk të mohoni tre opsione. Prandaj duhet të regjistrosh patjetër me njërin. Okej. Okay. Pas regjistrimit kësoj, duhet konfirmu kjo logaria. Duhet pati të konfirmu edhe ti kërkon disa opcione. Opcione e por është me e-mail duhet me konfirmu pa tjetër. Disa nga kompanit, ju kërkuin të konfirmoni edhe me adresën vendin ku ju banoni. Shemull të azom, nëse jeni nga Prishtina, apo diska tjetër, është rruga kjo me numer këtë, edhe poshtë për qyteti të qytetit të Prishtinë, shteti i Kosovës ose Kosovo, si që një fin këta, në gjuhë në angjeza ashtu shqiptuat, edhe pas taj fut një dhe kudin pas tajë. mund nëse dëshirujmë, mund t'i dërgojnë letër, e, shumë nga kompanit nuk i kërkujnë këto, po kodë diso dhe kërku. Kërku atëre, për t'yre që edhe kërkujnë. nëse kërkujnë, atërë për ju dhoa dhe verëzionit t'yre. Kur konfirmoni atë, e, gjithë mund këta ju dërgojnë një pen, kyqësh në logari, klikon linkon edhe fut pinin pastaj submit. Pasi që bën klikon butonin submit, në mënyrë automatike ajo hiqet, do largohet nga kjo. Pjesa tjetër ju jet juve, ndoshta kërkuin celulori juaj që të verifikohet apo edhe gjëre llogaria e bankës. Gjëre llogaria e bankës gjithë shkon procesin këtë mënyrë. Ta gjithmonë ose ju të tërhiqën një paro shumë të vogël, kur them një paro një shumë shumë të vogël është me 20 cent apo edhe mundet t'ju shtoj shumë një shumë në gjërën logarinë t'ju e pasta t'ju amarratë. Qëllimi e kësoj është vetëm t'a verifikoj që gjërë logaria është në emrin t'uaj që mos t'kallujnë paro dëmonë në emrat tjerë. Kjo është e qëllimi t'ju. Kërë këtu procese bëhen brenda logaris, atëherë logaria ju është aktive, që blesh online që farë edhe të paguash nga kompanitë të ndryshme online kjo është ai procesi i tërë domthonjë që bëhet me e, këtu lloj kompanish. Edhe këtu kryen vetëm ato dy procese. Procesin, procesin kryen edhe procese tjera, por procesi më i rëndësishëm i tyre është shitblerja. Domthonjë pranon paron nga kompani të ndryshme, po ashtu mundesh me blet ti si person nga llogaria jote me e, në përbëpsotit të ndryshme. Më dhe që ju kam përgjigjit e kësoj pyte, dhe më sa përket se që ke arriti shumë pullave në para, por nuk e, nuk e gjithë mënyrën thëmë për ti të, të rjeka të paron ka një obokës. E kjo është aja që mundesh me të rjeqë, falë dhe